Vdekja enigmatike e Albert Kamysë, një aksident tragjik me makinë apo një atentat i orkestruar nga KGB. Në 4 janar 1960, bota humbi një nga zërat më me peshë të shekullit të 20, Albert Kamy, shkrimtari 46 vjeçar, i romaneve i Huaji dhe Murtaja, dhe fitues pak kohë më parë i Çmimit Nobel në Letërsi. Kishte hipur në sediljen e pasagjerit të një automjeti duke shkuar drejt Parisit kur makina doli nga rruga dhe u përplas me një pemë. Kamy vdiq në moment, ndërsa shoferi që ishte dhe botuesi i tij, Mihel Galimar, do të vdiste në spital disa ditë më vonë. Njeriu që na mësoi se si të përballemi me një botë absurde, kishte vdekur nga një vdekje absurde. Shkrimtari italian Xhovani Kateli mendoi se kjo ngjarje nuk ishte as pak e rastësishme. Në librin e tij, Vdekja e Kamysë, botuar për herë të parë në vitin 2013, zoti Kateli prezanton teorinë e tij se aksidenti rrugor ishte një vrasje politike e organizuar nga KGB-ja sovjetike. Kamy, vëren Kateli, kishte artikuluar disa kritika të ashpra kundër Bashkimit Sovjetik në prag të pushtimit të Hungarisë në vitin 1956. Karizmatik dhe i nderuar me shumë çmime ndërkombëtare, Kamy paraqiste pra një sfidë serioze për Moskën. Ai ishte, shkruan autori, një njeri i lirë, i pathyeshëm dhe i rrezikshëm. Në librin e tij, Kateli përshkrua në detaj investigimin e tij për rrethanat që kanë të bëjnë me përplasjen e makinës ku udhëtonte shkrimtari. Ai flet për pushtimin sovjetik të Hungarisë dhe lidhjen e Kamysë me disa figura letrare të Evropës lindore, shkrimtarin çek Jan Zabrana dhe atë rus Boris Pasternak. Teza e Katelit është bindse, por larg nga të qenit shteruse dhe disa lexues do të jenë më të bindur se të tjerët. Por libri i tij ofron një dritare të qartë dhe të dobishme mbi vështirësitë që u detyruan të përballen shkrimtarët politik gjatë luftës së ftohtë. Zabrana është thelbësor në narrativën e Katelit, një poet dhe përkthyes prindrit e të cilit u përsekutuan nga regjimi komunist i Çekoslovakisë. Ai përktheu në gjuhën çeke romanin Doktor Zhivago të Pasternak. Kateli pati shansin të gjejë ditarët e Zabrana të botuara pas vdekjes në një librari në Prag dhe të citojë një pasazh të shkruar në vitin 1980 i cili thotë: "Dëgjova diçka shumë të çuditshme nga një njeri i zgjuar dhe me shumë lidhje. Ai thotë se aksidenti me makinë që vrau Kamy në 1960 u orkestrua nga shërbimi sekret sovjetik. Ata e manipuluan njërin nga gomat në mënyrë që ajo të çajë kur makina të udhëtonte me shpejtësi të madhe." Njeriu i Zabranës, që ai nuk do ta tregonte burimin e tij, i tha atij se urdhri për këtë vrasje ishte dhënë nga ministri sovjetik Dmitri Shepilov, pas një artikulli që Kamy shkroi në marsin e vitit 1957, ku sulmonte personalisht Shepilov për ngjarjet e përgjakshme në Hungari. Kateli shkruan se Kamy shprehu gjithindinjatën e një libertariani që nuk pranoi të përkulej tiranisë. Ai e sulmoi në fillim Shepilov në një fjalim të mbajtur në 30 tetor 1956 gjatë një takimi të qeverisë republikane spanjolle në Mërgjim. Më pas vazhdoi të denonconte Moskën gjatë viteve të ardhshme. Në vitin 1958, ai shkroi parathënien e librit e vërteta rreth Imre Nagyt, i botuar nga Kongresi Antikomunist për lirinë kulturore, që hidhte poshtë akuzat e ngritura kundër kryeministrit revolucionar të Hungarisë, të cilin sovjetikët e ekzekutuan për tradhti. Kateli është i admirueshëm në mënyrën e tij të rrëfimit. Ai përpiqet të përcaktojë se kush ishte burimi i qasjes në titarin e Zabrana dhe spekulon se si sovjetikët mund ta kishin ditur itinerarin e Kamysë atë ditë fatale në vitin 1960. Kateli u takua me të vene e Zabranas, Maria Zabranov, që flet për disa nga njerëzit e mundshëm që mund t'i kenë treguar burit të saj të vërtetën e aksidentit që i mori jetën shkrimtarit francez. Një nga digresionet më të gjata të librit ka të bëjë me botimet e Doktor Zhivago të Pasternak. Zabrana nuk do të jetonte që të shihte përkthimin e tij të botuar. Botimi çek nuk u lejua deri në vitin 1990, pas revolucionit të kadifejt të Çekoslovakisë. Për shkak të censurës sovjetike, Doktor Zhivago u botua për herë të parë në një version italian në vitin 1957, ndërsa CIA ndihmoi në prodhimin dhe shpërndarjen e kopjave në gjuhën ruse. Gjatë asaj kohe, Kamy ishte vazhdimisht në kontakt me Pasternakun. Kateli përshkruan letrat plot admirim që i dërgonin njëri tjetrit, bashkë me raportet se Kamy kërkoi të ndikonte tek Juria për t'i dhënë Pasternak Çmimin Nobel në letërsi. Në fakt, Pasternak e fitoi Çmimin Nobel në vitin 1958, një vit pasi Kamy fitoi të tijin duke vënë jo pak në siklet sovjetikët që e detyruan atë ta refuzonte çmimin. Në një shtojës të librit, Kateli përshkruante depërtimin e gjerë të shërbimeve sekrete franceze nga agjentët sovjetik gjatë viteve të pasluftës dhe zbulon se avokati dhe aktivisti algjerian i pavarësisë Jacques Verger kishte dëgjuar mbi përfshirjen e KGB-s në vdekjen e Kamysë.